Se dhe unë doja të ndaleshim edhe pak këtu. Kosova ka kërkuar në fakt antarësim të përshpejtuar në aleancë përballë rreziqeve që vijnë nga Serbia dhe Rusia dhe së fundmi është bërë dhe antare asociuar në Asamblenë Parlamentare të NATO-s. Në këtë aspekt përveç antarësimit pra në Asamblenë Parlamentare të NATO-s i antare asociuar nuk ka pasur lëvizje të tjera sa i përket ambicies së Kosovës, e cila tani më kërkon edhe procedurë të përshpejtuar. Dhe në këtë aspekt do doja t'ju pyesja, a është Kosova gati, a është ushtria vete përgatitur për t'u bashkuar aleancës nëse do të ketë lëvizje pra nga sekretari i ri dhe ndoshta aleanca në drejtim të Kosovës? Po, janë dy çështje, se për këtë aspektit ushtarak, po besoj që ajo mund edhe të po themi të mbyllet një rysy që ata mund të themi që ne jemi gati. Por realisht e gjithë doktrina ushtarake e ushtrisë Kosovës është e bazuar pikërisht në shkollën e NATO-s, pra në gjitha këto doktrina ushtarake këtu nuk kanë ndonjë pengesë. Besoj që më shumë janë elementet politike, pra për të na hapur NATO dyert ne duhet të bëjmë shumë më shumë politikisht, pra të jemi në një dakordancë me sidomos me Shqipërinë dhe me Francën dhe Gjermaninë, për të cilat ato duhet të lobojnë të ato vendet mësnjose. Pra problemi në shumë më shumë politik se sa ushtarak. Megjithatë po thëmë ka shumë punë për të bërë dhe Kosova duhet të punoj, po themi, me një strategji në shtatë më të përshpejtuar në avancimin edhe të strategjisë ushtarake asaj 10-vjeçare që ekziston, por edhe aspektin politik që të përmbushet çdo apo të mbulohet çdo vrim, çdo keq interpretim më i vogël që vendet mosnjohëse në farë mënyre të binden që Kosova i ka plotësuar të gjitha kushtet edhe ato politike, sepse në fund të ditës kushtet politike vendosin ata antarësohet një vend apo jo vetëm ato ushtarake. Dhe duke parë që ka ndryshuar, po themi, struktura sigurisë të moderne në Evropës, procedurat edhe mund të ndryshojnë, por ajo nga Kosova nuk mbaret shumë, ajo mbaret nga interesat e fuqive të mëdha, siç është SBA-ja në këtë rast, e cila ka një zë shumë të fuqishëm në NATO, po për të ndihmuar SBA-ve neve, edhe Kosova duhet të ndihmojë SBA-ve. Pra duhet të jetë një hap në një hap të koordinues me SBA-n që veprimet që miren brenda Kosovës të jenë të harmonizuara në çdo nivel. Kjo po na penalizon. Po, mund të vazhdoni. Po mendoj që këto hapat e pa koordinuar na kanë humbur kohë shumë të çmueshme në, po themi, në thellimin apo përshpejtimin e agjendës të Kosovës për të integruar në NATO.